Në shtetin Connecticut të shteteve të bashkuara të Amerikës, jeton një komunitet jo i vogël shqiptar, të cilët kanë filluar të vendosen këtu ka fundi viteve të 60 dhe kanë vazhduar deri në ditët e sotme. Jo zyrtarisht shqiptarët në këtë shtet kalojnë shifrën mbi 100.000 banor dhe kryesisht janë të vendosur në qytetet Waterbury, Denbury, Stamford, Hartford, New Fairfield e të tjerë. Në një nga këto qytete në Waterbury, komuniteti shqiptar është më i madh në numër dhe më i organizuar. Në kuadër të komunitetit vepron mirë dhe me shumë sukses qendra Hasan Prishtina, e cila për më se 30 vite ka qenë vatër e zhvillimeve kulturore, humane dhe kombëtare. Ka qenë vendin ku emigrantët e shumët e posaçërisht refugjatët nga Kosova gjetën vendin e ngrohtë për t'u strehuar pas gjithatyre katrahurave që kaluan. Kështu që në prag të festave ne i bëm një vizit qendrës Hasan Prishtina të Waterbury-t. Themeluesit e parë kanë qenë rreth vitit 80, kanë qenë një grup aktivistësh, më vjen shumë keq disa nga ata dhe nuk janë mes nesh, janë të ndjerë. Ata e panë të arsyeshme, domethënë, për atë kohë që duhej të themeluar një qendër, dhe ata me të mundësitë e tyre, janë arritën qëllimin të blejnë një qendër shumë të vogël. Mirë po, vite kështu më vonë, duke parë të arsyeshme se numri i mërgjimtarve këtu po rritej ishte më të madhe dhe ata pas disa vitesh më vonë, edhe pse ata patën domthonë mjaft aktivitete domthonë para kësaj qendre, duke në startin e parë kanë pasur domthonë kanë pasur mësim të rregullt, më kujtohet një dy vite, nga vitet 84-85 ka funksionuar shkolla këtu domthonë e rregullt, ku mësues e parë ka qenë zonja e ndjerë Kica, dhe më vonë pastaj situata më thënë ndryshoj, sidomos edhe në vend lindje, po ashtu edhe këtu, dhe kure panë që numri u rritë shumë i bashkëdhetarve, atër u mor një iniciativë që të blihet një qendër si kurse shkjo sot. Flutërim Rizvani është veprimtar shumë aktiv i komunitetit dhe njëherit kryetari ardhshëm i qendrës. Kjo qendër sot, domethënë, numëron disa sende në kuptimin e mirë bashkimin e shqiptarëve nga gjithë rrethet që vinë Kosovë, Shqipëri, Maqedoni dhe vise tjera, me aktivitete si që numëron ma përpara. Janë bërë shumë gjëra këtu që ndoshta për shikusin është mirë dhe me ditë, lëvizjet e pare janë bërë në këtë qendër, po mos gaboj, Lidhja Demokratike e Kosovës për Amerikë, Partia për Prosperitet Demokratik, këtu janë themelu. Dhe pastaj, erdhë koha e luftës, në këtë qendër janë bërë shumë sende. Unë kërkoj më tepër punë, kemi nevojë për më tepër anëtarë, dëshiroj që shqiptarët, jo vetëm këtu në qendrën tonë, Waterbury, por shqiptarët anëmban nga janë në shtetet e Amerikës, të formojnë më qendra, të organizojnë më, të bëjnë anëtarë më. Kemi nevojë për fëmijët për shembull më tepër të punojmë, edhe vetëmja mënyrë është me qendrat tona për shembull që siç e kemi këta. Për rëndësinë e qendrës Hasan Prishtina folën edhe Nevzat Murtishi dhe avokati Fatos Koleci, aktivist edhe prind që sjellin fëmijët në shkollën shqipe. Sot në listë kemi 220 antarë, edhe këta po e bëjnë të mundshme të gjithë që është për shembull ekonomike që ka nevojë ky vend, si që në këto aktivitetet ndryshme të lojlojshme këtu, edhe këtu përshtilat edhe aktiviteti i mësimit, i shkollës, kuptana. Sukseset janë parë duke vlerësuar ndërtimtarin që është bërë në objektet e thërotu, afrimin e komunitetit dhe shtimin e numrit të antarve në këtë qendër, dhe gjithashtu një prej gjërave më të rëndësishme në kohët e fundit është edhe shkolla shqiptare, ku ka fëmijë që janë të angazhuar nga klasa e parë deri në klasën e 8 fillore, me kuadër të mësuesve dhe arsimtarve që kanë pasur atë profesion të ne dhe vazhdojnë të bëjnë të njëjtën gjë në mënyrë profesionale këtu. Në kuadër të qendrës është edhe shkolla shqipe. Fëmijët shqiptar vinë për çdo të diel për të mësuar shkrim, leximin shqip, historinë, gjeografinë dhe traditën shqiptare.
Më shumë se 10 arsimtar për çdo javë në mënyrë vullnetare vin nga 4 orë në shkollë për t'i mësuar fëmijët shqiptar. Në këtë shkollë ora fillon me intonimin e himnit kombëtar amerikan dhe atij shqiptar kënduar nga nxënësit e shkollës. Për shkollën shqipe dhe efektin e saj te komuniteti, folëm me drejtuesin e shkollës Arjet Gega. Tani dhe programi shkollës në mendjen tonë ishte që të kishe mundësi që të pak në një ditë djele, kur fëmijët janë bosh, të vinë këtu në qendrën Hasan Prishtina dhe të njëhen me njëri tjetrin radhë parë, të krijohet një ambient komunitar për ta, dhe njëkohësisht të marrin edukimin të cilën neve kishim dëshirë. Kështu që çdo të djelë shkolla është e përbërë në 4 orë, aktualisht shkolla ka rreth 90 nxënës të regjistruar, domethënë. Në kuadër të qendrës vepron edhe xhamia shqiptare me imam Edis Ymerin, i cili është edhe përgjegjës i qendrës me të cilin gjithashtu zhvilluam një bisedë. Jemi të kënaqur edhe nga shteti se kemi edhe të drejtat që na ka dhënë, sidomos jemi duke ndërtuar edhe një minaren, po ashtu edhe kemi edhe shkollën, siç tham aty kemi edhe një orë për fe. Edhe fëmijët janë më tepër, kështu si që shohim, janë të interesuar, kanë dëshirë të dinë. Bile edhe interesohen edhe bëjnë pyetje rreth fes për familjet e tyre kur shohin diçka e cila nuk është nga feja. Pra puna dhe aktiviteti qendrës Hasan Prishtina dhe komuniteti shqiptar të Waterberryt është për çdo lavdat.